Kam lexuar në sytë tuaj një nxitje edhe një forcë të papërsëritshme, një frymëzim për të ecur përpara, që vetëm një popull i vuajtur, por i vendosur për t'i dhënë fund vuajtjes, di si ta jap. Dhe po ju zbuloj sot çfarë më kanë thënë shqiptarët anëkënd Shqipërisë. Jemi gati për një ndryshim të madh. Por na e ishni këtë peshë të rëndë që kemi mbi supe. Këta qeveritarë që vetëm na zhvasin, që nuk na zgjidhin asgjë, që pasi kanë zhvatur gjithçka duan na vrasin dhe shpresën dhe besimin. Dhe ne gjithë bashku me 25 prill do t'ja heqim popullit ton këtë barë të rënd nga supet, do t'lirojmë oksigjen dhe energji pozitive për çdo shqiptar.